Policia shtetit ka goditur një grup që dyshohet se është marrë me kultivimin e lëndëve kanabis sativa në fshatrat e malësisë së Krujës në qarkun e Durrësit, gjatë vitit 2021-2022. Bëhet me dije se në total janë lëshuar 14 urdhra areste, prej të cilave janë ekzekutuar 12, ndërkohë që 4 persona mësohet se janë shpallur në kërkim. Policia bëri me dije ndalimin e shtetasve, duke bërë me dije identitetet e tyre. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme hetimore.